Hello, unë jam Burgati, sot është të martë dhe kemi gjirë një met në Style Star Show të ABC-ja. Doja të të regoja pak për atë maske që më një pyetur për në vlogun ku kisha bërë, ja, që hodha javën e kaluar që kisha bërë atë veshje në Tokios, është kjo. Unë e ka marrë tek Arena, farmacia Arena, që mund të sjell kudo që mund t'jeni juve. Kështu që mund të korsisni aty dhe t'ju vi, nëse nuk e gjeni vend tjetër, i ka shumë, po shumë të mira. Kështu që ja u sugjeroj. Nuk e di se kur do hidhet ky vlogu dhe nuk e di se çfarë do arrit të kap, por gjithsesi do jetë vlog që do hidhet. Kështu që shihemi më vonë. Baby, are you made up of for real? Say, can you feel what I feel? Cause I can tell if I'm just dreaming. Ja, ku jemi tani në sken. Unë sa përmbarova foto. Kështë e Luku. Oversize gjithë kohës, si që dini, duse kuqa. Dhe kemi dhe këtu fotografin, vajza që bën foto, nuk kanë arë gjitha goca, si gjithmonë duke pritur. Ju prezantoj pak autore. Say hi vlogu tim në YouTube. Është Elda, autorja e programit. Me baluket që to i hajnë në rësu, po si ti kemi... Elda është më stylish se ne, shiko një pak modelin e vlogu. Para dhe mrapa. Më të teme dhe ku i pres. Tek wow, studio abstraction, dhe keni të isi njëshë. O, mos të koni modelin të, ok? Shumë mirë. Check. Check, po. Dhe kemi këtu Borana. Si jeni? Borana. Jemi gati. Borana. Vajza e re. Ka tre potata. Ti për duke dheri tani? Shumë, nuk e di. Është fitu se dy herëve të fundit, shumë që besoj se e mbani më. Po ja. Kemi shumë të sëvarë që në ndjekim, të sëvëraj. Te vloguim. Jurte, të ndjekim shumë? Po. Përshëndet Kosovën. Përshëndesim Kosovën, diasporën. Përshëndesim të shumë atë Anglis. Kemi një na që sot. Hapi qika. Një sekund ora, unazët, një sekund si përma dem në gjithjetët që nuk është për nachot. Ja ku kemi dhe gushi këtu, hajde gushi, prej lachi, papuqet dara, papuqet zara. Edhe jemi gati, fotot i mbaruam dhe mizi presin që të hypin në ke. Sukseset të gjithave. Sukseset goca. Vetëm ne jemi këtu, po kusht të dëgjoj në YouTube. Po e urojnë gjithë. Prit, prit, se jako kemi këtu. Stay high vlogu tim. Niko Komani. Niko, besoj se është më lumtur për këtë temën. Shikoni Kjarën. Wow. Vlogu im. Qaj veshur sot më të do? Besoj se është tema jo të preferume? Edhe, për zotin ka rasist totalisht pa dashje. Thjesht e kisha të porositur në radhë që do rasiste. Eshe? E preferuara ka qënë... Vitët? E imja, ka qënë lingeries, ka qënë dhe... U, janë dhe ca tema që vinë në vijim që dhe janë super bukë. Ku shkriton të lingerie, ku është? Unë? Ikmi, tani, ikmi, ikmi. Ua, lingerie, shikë dhe, ma. Prandaj pra edhe me ndova që të vija me jatë me kaluar, po me ganë atëherë. E, ma thoni pak... Thine kratë mirë se... Po, atë do thëja, e, ma thoni pak... E, si me ndoni, si me ndoni se unë dhe Alda shkojnë. Jam këshu, po, po, shte komentit e Aldës më bushemi me opinionin të uaj që mendoj. Bëhet nami sot, bëhet nami. Jo, mund t'ja dhe falco, ju prap lini komentin të uaj posh, më bushemi atë, dhe normalisht subscribe se mund t'ja dhe vjara dhe si e tërë. Kina arru me marrë hudër se e prishëm pak nga mesi, se ne kemi shkuar që një sa që në morën sysh. Kam aksesore, kam syrin, hajde. Hajde. Syrë, hajnë, mashallah, mashallah, mashallah. S'na merë ma njerë jemi syrë shtani, se është afër fundit emisioni dhe jemi shumë energi, të mirë. Jemi episodi i tet. Apo ja? I tet. I tet. We are afër finalit, I'm very happy. Shqo? Energi pozitive gjithë moment. Pit, trego pak Lukon tani, se mua me pëlqe shumë. Des për Kosume. Ha, bëj një sfilat. Zoti Niko. Ok, shive këtë detajnë që unë doja të veja për tokali dhe shukërgjës të kam vënë.
Po si do të shënojmë ndonjë, e ka vënë Nikon nga Juria. Pa, pa. Duhet të vëj edhe ti? Po, edhe kjo. Hajde i tani. Bye. Ja dhe Kiara ylli. Ja. Ja, kam yll se kaq. Do të mësojmë dhe sekretet e fotove. Absolutisht. Një këmbë kështu përpara. Po, po. Hajde, hajde ylli. Lini komentin tuaj për Kiarën. Do ju tregoj pak se kush na është bashkuar Daisy. Besoj se shumë nga ju e njihni dhe e keni cekur në Instagram. Qenë këtë 2 metra ndo. Ka vesh dhe taka. Shikoj një pak se e mirë është bërë. Ua, kush flet. Është, besoj se ti e në comfort zone. Është po, është fix të lejnë. Kur më thamë temën, gjithsesi, gati pa gati, okej, okay, jam gati. Edhe unë fakt jam comfort zone, se jam desk super oversize e këgjëra. Po, jam vesh si burra. Me zi po presim. Si burra në mënyrë temerore. Temerore, edhe pse unë kam parë edhe për femra këto stile. Po, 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 plot. Normal. Kështë jemi okej. Okay. Me zi presim që fillojmë. Si po ndjerë si njerë e parë? Kam emocione sa si kite. Vërte? Po, tridhëm, zdi. Erdi gosa të të ndjekë jo, më paskanja. Jo, më paskanja. Më paskanja. Më paskanja. Edhe mos harroni të ndiqni dhe Elin, si e ka? Elisiana të së. Po, se e ka gotën stylish. E ka të madhe. E kam dhe unë qonin stylish. Po. Se për shaka. Ua, këtu kemi Anisen. Say hi vlogu. Ti ke thonë një. Anise, ne kemi për Monte Carlo. Ja, kujtërri, që të mëndë një shënë jashtë. Pa, si se futë një anë në mrejë në ngë. Baje një anë në mrejë në herë. Me nëzirë shënë të mëndë. Bravo. Kam, kam një surprise për të. Për vlogun të ndë. Wow. Në shironi? Për pak sa nuk përshet zemë, pash me ndoj një robë për mu. Dhe ka është mirë. 50 mirë. I've been alone for what seems like forever. Try to hold it together, but I'm losing my grip. I need someone who can make me feel better. Wrap me up in a sweater, treat my pain with a kiss. Then suddenly you are here, inside my head everywhere. Where did you come from, I wonder. Është publiciteti i parë dhe nuk e kuptoj pse mi ka çlodhur që në fillim. Apo filluan vonë, sa është ora? Ora 5:10. Wow. Ne këtu na duket si mëngjes, nga që vim edhe nuk shikojmë as ditën, as natën, se kur gjen. Ça bëhet jashtë? Edhe na po diell apo asnjë gjë nuk marrim vesh. Nuk pa një çokoladë? Jo. Këtu ja. Kjo është Dorantina, të kanë prezantuar? Instagram. Ja, në Instagram. Këtu jemi në vlog. Ti jam su me vlog. Jam su marë. Jam su marë. Që nuk e hapë një YouTube? Edhe YouTube im... Edhe ajo më duhet. Edhe unë me zi për arrita kap, do më thënë që ti... Po mundohem, shu. Nuk e bëj perfekt? Ja delë veç, ja delë. Vërte? Ja delë një. O, falëndirin. Ja delë një. Ja delë. Vërte? O, satë njëra. Edhe... Lutem shumë, ndryshoni mendimin për nezi. Se kam kare më pi pak dalë, ja, gjatë, ti pak dalë. A e rafinua që ja. Ja, që sa se i tjë është, i fut një dalë të aty. A, problem, aty se si djetë, vjen nëjë sponsor një nga YouTube-i. Lufra, imagina. Lufra. Reklam për të në tivë të mdajtë lufra. Unë bërë një qokolat. Që që, a një do njësim. Për pak. Po prap, juria po hamë, që që s'do njësim. Jo, s'ho mërë. Ky është regjizori njerëz. I rrisin në tualet. E bëra të famshëm. O Eros, say hi. Hello.
të kishim një këngë. Ja kjo. Zizelonja. Zizelonja. Monte Carlo. Monte Carlo. Ja. Casino. Po ti do të tregoj, ja u kam treguar Lashanin, por po. Po bosi, harrova, harrova. Po bosi. Harushi. Ja nga Lash, do ja marrsh të gushin e re për zotin sa të futet në banjo. Dhe kap, se di, nuk e di. Çka ka brenda? Për ta shohim ja. Kam vrut lek. Aha, thar se ke ato leke që na i tregoj. Kush na i tregoj? Ah, na i tregoj ajo. Na vesh me kafllotin. Ja. Si nuk e përsit. Ai rrok, se mos keni ndru këngë. Mos keni ndru këngë dhe nonë. Prit, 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 se ka diçka. Ne kemi për operacion. Po për atë ne kemi. Domethënë, e Versace. Le të shpresojmë që Borana të shkojë Borianën fal. Unë Borana do të them deri këtu. Okej, ai të kanë dorra. Të shpresojmë që Borana i shkot në banjo, a bashabars aty ska njëri. Po. Edhe mund, është ke bash? Se unë jam nga Lash, ti ke kompozu Lashin. Kështu që ti nuk i njef skiptera. I njofin. Jo, unë ti është më të vështes ty. Okej. Edhe i ndajmë bashkë pas taj me ju. Unë mbaj është në shpinë, do ta. I kam përshtypjen. Se kam dhe borqë, pa ne. Kam përshtypjen. Kam përshtypjen. Aj që i ka është të pritë aty së ku i di, thot aty sa dalë, bim, bim. Si ka besim? Ka besim. Del në i naqë aty para. Simi pas ka besim, pas ka besim. Nuk e di o vla, të vi e robi këshu vetën me gjithë to. Ti që i nge këto që s'po da the e me emu në kjo. Jo, unë për dërsa po dalë e them këtu, do thot që unë si marë, s'ka shansë. Për do të fusi mirë. Pa. Qeshra do ato kisni, dhe pus qeshra do ato kisni, jo. Bravo, ma dhe shkjo. Bravo, Eros. Ma qeshra se sot? Ma qeshra se sot? Ako, sa për që qeshë janë? Nga, oke. Kon qeshë? Një, një, edhe unë dhe një. Po se do e prezentojmë më të mirën. Angji, e? Me e mire që se dhja se e mërën, po e vërte. Po sepse kemi dy në staf me emrin Angji. Angji lartë dhe tjetër, Angji ti. Oke. Edhe ta dini një gjë që unë Angjit kam 5 javë që si ja kam regjistru numërin dhe mas 5 javësh ja regjistrova dhe sa e më merë ku je. Thot, jam Angji, ma ke regjistruar apo jo akoma? Por qytetërisht ta kisha fiksu numërin, ta dish? Po, a ti që e ke, ti që i fiksu në fiksu. E fiksu. Kështu që bravo për punë e paloshme që na duron nese, valla nese durohemi. Jomi, jo, emi si ju. Po bërë shaka po femra. Ullemi ndërko. Jem të e mërë me të mirë, mas më ullë. Ullemi, si nga ullemi. Të shi, harobi vesh me Prada nga kamat e kokët, ha big rose? Ha ne i sushi, ne karkaleci, ta zem fyt karkaleci. Shatu e bish, shatu së nga. Për bish, karkaleci, për bish. Jo big rose. E po, kur nga ka policia në që ima në vajtë bëjmë, big rose, ha më do në shku. Qik limon? Qik limon? Ti fusin dhe pak gjin dhe pak kasrabet. Ja, sa qefi. Alda. Jemi duke pushuar. Jemi tëftuar këtu të suajre. Suajre, se ka? Suajre. Se di të një divan i bukur. E shumë i bukur, vështë s'ka drita këtu. Për fotot të ishte su. Pa. Ani e do të pëndoju. Ha, bashkëtu Alvana. Alvana, është të vala jote. Jemi. Vetër të izvanës? Qa ke njështë? Që pëllohë të ndojë? Vërdojë, skajgjë, skajgjë. Skajgjë, rri aty. Rri vetë vetja. Përpe. Lirë shumë, lirë shumë. Më të... Je vetë vetja, po jo? Në po, asë të vërdojë. E, më të jetë vetë vetja? Hajde, hajde, hajde. Mjafta. Hashtë mi mosës. Lërë, parë se jesë të nëmërë, lërë. Lërë, lërë. Bravo, bravo, bravo. Nuk e nga fuar shumë. Emision, emision, skrinë. Nuk është ajo ekspertë. Jemi të stani është la lëngë. A, pasë pasë nga trume. I've been dreaming all night, bringing me some inspiration. Never meant to love no one, but baby, I saw you for a second and I'm happy that you came my way. Don't wanna waste no time without you ever.